Komunikacioni në rrugën Bajram Batiri në Prishtinë u rëndua. Tollëvia u krijua nga qytetarët që po presin në radhë për të blerë miell. Për 2 orë kjo maune e shiti të gjithë miellin që kishte të ngarkuar. Interesim kaq të madh për këtë produkt nuk pati që para 20 viteve. Veç para lukte më kur të kom dhe para lukte kom po një 4-5 kg rezervë. Frikë të i po krejt, të i morë, atëherë dhe më radhëm nëse. Por ka të tilë që edhe nuk janë ashtë të shqetsuar për virusin. Këna pos edhe hanje në një, këna pos gripi derave, i pullave, shtoste, trenta, gjithë shka, s'na lënë shaj vëllaje. Në këtë piesë, asnjëri nga shqetësit nuk deshi të flasë para kamerës, por prapa sa i thanë se çmimi vazhdon të jetë i njëjtë. E dikush e shfrytëzoi pa leje u borin e shkollës Nazim Gafuri për të tregtuar miellin. Zëvendës drejtori që i largoi nga kjo hapësirë tregoi se si hyn brenda u borit të këtij institucioni arsimor. Është bloku komunikacioni, ka ardhur ndihmë shpejt, ne kemi hap derën në mënyrë që të mos bllokohet dhe në raste të tilla shfrytëzuar dhe kamionat kanë hyrë. Kërkesë të madhe për miell pati edhe në fshatin Prugovs të Prishtinës. Pritjet ishin më të tëra për të siguruar rezervat të këtij produkti. Valla e ka 50 e zyfë, sa po bjen nga 3 orë diska. Për shkak të sa i smundje, po të të merë bu një rezervë. Qëka të dim që të dojë, dhe të mshetë një budhjit e kretë? Të hejten, edhe marketet ishin plot me konsumatorë që furnizoheshin me gjëra elementare. Por tregtarët po thonë që të mos krijohet panik, pasi që kanë stoqe të mjaftueshme dhe çmimet nuk do të ndryshojnë. Nuk duhet kemi panik, ka produkte, ka stoqe, ka mall dhe nuk duhet ketë rritje çmimeve. Edhe Berat Rukishi, kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, siguroi se Kosova nuk ka mungesë të asnjë produkti e as të ndonjë furnizimi.